Feminizmi i tepruar apo se çen kanë një apo atë? Jo, feminizmi i tepruar që ka kaluar në të tilla si feminizmi i tepruar. Ka feminizmi i tepruar është ajo që femrat po duan të kenë super super të drejta. S'është vërtet vetëm pak. Unë jam femër. Rrunisht, rrunisht. A pëshën zanë. Unë jam për të drejta, po nuk duhet diçka me thon burri njësoj komplet me mua në gjitha pika. Ka gjëra. Po thuarave. Ne femrat s'kam pat të drejtë kur në jetë, shqyr që po i japin tani e t'ja marrim. Jo, ç'a thuarave na, ç'a thuarave na. Feminizmi të pruar. Ç'a thuar te feminizmi të pruar, shqyr që i japin të drejtë tani femrës. Dhe me e nda shoqërinë, jo unë nuk dua ta ndaj gruan nga burri në atë aspektin. Groja nga burri janë të ndarë se janë lindë ndryshe, janë të ndarë. Biologikisht. Biologikisht, se jemi forse unë. Ama jo me punë, jo me detyra. Ama jo me detyra, jo. Jo me detyra, jo me detyra. Jo për diçka, jo për diçka me konë nërmonje për burri. Si, në regullë të ka. Ose ki burri paguajt më shumë, e mi femi që paguajt më shumë. E pëse nuk mundet, a, Samir, e pëse nuk mundet një femër me lyjë shpinë, për shumë. Mundet, që s'mundet më re. Nërman që mundet, ta man puna. Lodhët pak më shumë se mundet bëhet me ndrejsh kerrë. Komplet. Me çel komplet ato dhe me ndrejsh. Un vetë kom ndrejsh. Unë e ndroj gomën e kerrit. Unë e ndroj. Po disa ka aty me ndrojë me shtëpi. Ai le e bashkë. A e vështirë është aty? Ja, njëra po thumë e ndroj tani po thua është e vështirë. S'është e vështirë. Po e thash çako aty me ndrojë, ndron kur të atë një fëmijë. Jo, jo, e ndron. E thash a është e vështirë asaj? S'është. Po edhe unë po them s'është, edhe një fëmijë ndron. Po. Edhe një herë unë e vëj në grup tjetër. Kush është me këtë ide? Jo, jo. Ka shumë femra që më fortë në shoqëri. Ma mirë. Ma mirë që se pas këtë. Po se ka për feminizëm e tepruar. Po dhe feminizëm e tepruar. Jo, s'ka feminizëm të ka. Jo, jo. Jo, nuk ka. Nuk ka. Nuk ka. Se ti dësh me, se ti dësh me kanë privilegj shumë për me tepru. Nuk mundesh me kanë shtypun edhe me tepru. Jo, jo, shiko. Për të rrisoj u fal. Po dhe. Jo bre, jam si afo çfarë ri. Po bre. Jo bre. Për una për të bash ta bra, se ka shumë mirë. Jo, ideja ime është shumë mirë. Shumë mirë çe, 3 me 3. Ekziston feminizmi të tepruar. Ideja ime. Femrat janë diskriminuar gjithë jetën. Po, dakord. Nuk janë dhënë të drejta, tani janë dhënë të drejta shkaqe, ka nisë me kapak. Atëre keni punë. Po, dhe drejtat elementore, absolutisht. Qysh po thotë kë? Drejtat elementore normal. Dhe me pos edhe burri edhe femra. Po jo me pos, a bëdim, ta shku privilegju një një se tjetë. Dhe ku shku të privilegju? Burra të privilegju. Burra të privilegju më gjithë mojnë. Që ta shanë, që shanë. Atëre keni filoshën me zotin. Zotin të shkone ati, ku se në këtë bukë, kështu në nësë kina dote të jura. Unë e mojmë e omorë një shembo, në rolet e aktoreve dhe aktorve, ma shumë ka rolet të meshkujve, se sa rolet të femrave. Në gjdo tim, në gjdo tim, në gjdo tim, na për se cilin debat, kejt bura të folim. Në gjdo drama, në gjdo drama. Ej, a e bëna është ashtë dhe se të ka interesant. Edhe aktor, edhe aktor. Në gjdo drama që e marmi në teater. Rolet të femra mund s'ket 2-3, maksimumi 4. Tirat janë gjithë meshkujve. Po ama agresa, kjo tjetë të fem. Ajo pullet, buhet, kejt bora. Ajo shkrujnë pra mu babara. Ajo deso duhet bora. Ajo është feminizmi të pruar. Deso duhet bora më bërëftu. Ama jo me bërë tani jo fem. Po një e më i këtë të sanë, që ato më kanë. Oke, o ta e në janë i me gjithë në shi. Një shambë për jamarë, një shoqe e me u martu, edhe u martu me dikon tjetër që e ka gjithashtu një barë. Edhe e kam bërë një fëmi, barë kështu, e kam një fëmi. Kur dele e shoqe a natën, kërrejt e vesit, e kërkirojnë djallin,
Kur del burri, kërkush të këtë vetë ato. A një kjo se në tjetër me kjo? Po kjo se në tjetër që kjo është. Po po, ideja, ideja. Kjo feminizmi të përshqipë përshqipë. Se, se, nuk e pse. Se përme në kërkojnë. E, në kërkojnë grupë. Se nona, se në kërkojnë grupë. Kur rrito, për ty, në në tona, e vesin ku e ke lumë fullnetin jo. A babën tënë kanë me vetë, valla. Kur e rrito, pëse kur rritësh, ma shumë lidhësh me babën, prindin, Jo, se më rrë. Nuk është rasti ekstrem, nuk është rasti ekstrem kjo gjë që përmendi. Unë, në familje të em, drejta, jënë të barabarta, edhe, kur do që dalë... Më sa qënë atë familje... Po, okej, okej, po, pëmarë shambull, a vede, pëmarë si shëshni, okej, a pëmarë shambull, në familje të eme, edhe mami kur dalë, edhe babi kur dalë, është njëjtë. A bëden, nuk kona i fardalime. O qërë e qërë. Në shëqni, në tanësi, kur dolin femrat, ma shumë ju bëhet presion për me u këthin shpe, se sa kur dolin me shkoj. Një eri të e fojt kikje të rësani një dikoj. Nëjra du fojt për feminizmin e të për unë. Për feminizmin e të për unë. E që ta ju në... Gjëgjën e djollin të për unë. Si burin, si femra, me dhona shko. Kjo do të mundru se për shka më konë kjo. Nëse për dojnë atë vendat e barabarta. Nëse do për barabartë, i vendos po nuk jemë. Autonomia jo nuk është e barabartë. Nuk muet jemë në frut barabartë, zemra jeme. Po jo, po shqiptarë... Asë franqës, asë franqës në betonë. Po, valoj. Beto, pa, e ti, vullet, dizoci, dialo. O, vullet. Kur ta bëjmë të temë, do flasim me radhve. Po, na ja të bëjmë, do emi... Kur ta bëjmë, kur ta bëjmë debate, dhe me enolion e ta një zonë. Ja, enol mikrofon. Se cili me radhve, se nuk po din të respektojmë njëri tjetë. Me ndaj që kjo është një ego. Nuk një është kur gjonë. Ja, s'pon së shkoni. Po, na po gjithë. Se gje është se flasim të gjithë bashkë, më bine një tjetërin asë i gjithë të mundë. Unë e jam, edhe plëqish pajtonën që ka për të mund të tjerë, që ka për të tjerë Gresa, sa i përket që barazia gjinore. Po, krasu ti barazin gjinore para 25 vjetë, ose haro, para 40 vjetë. Para 40 vjetë, po. Prindë jëtë, prindë jam, e më shlesh prindë e prindëve tonë, që raporti ka qenë barazia gjinore në atë kohë. Por, nuk ka me një jetë e kiti qështu, edhe në Angli, edhe në Gjermani, edhe në Francë, edhe në Italië, edhe në Amerikë, edhe dhe me thonë, gjithmonë, ka me kuën në... O, dzuzi edhe një, sërri. Jo, shiko, a ju është diçka? Qa, e më dojnë, e? A, më dojnë. Fërkof. O, dzuzi, o, dzuzi, edhe ti arë mikrofonit. O, shë, bre, sober, sober pak. Falë, bishë po vëllë. Ideja është, që që unë, momentin që mi e shane, gjithmonë greka ka gruja, ka femë. Prit pak, sa për se lamet. Êshtë tem shumë e bukur, edhe mund përqen për me një temë e zjarë. Êshtë tem e bukur? Tu e marrës, tu e marrës. Tu e marrës, tu e marrës. Jo, ideja ke që deshta me bërë, thash me bërë një herë një ovë, një debat, për një temë, sa të me mundonë 3-4 vete. Bon. Edhe dhe mund dru, e bëna një orë, dior, bili jo për qëtë një njëzë pak në isanë mjë full, se... Se u bëm një, avantajë e disavantajë. U bëm e grimasa, me. Dojtu si tema grimasa.